Njëhet qysh nga lështësia misia midis njerëzve dhe pëdhumbave. Kuketat e fundit janë bërë njën nga shpandat më të privilegjuar me prezencën e tyre, plot paqë dhe shpirt angjëllor. Ata janë bërë të njohur rreth 10.000 vjet më parë dhe me kalimin e kohës, njeriu duke e vërejtur cilësinë e tyre të veçanta, përveç zbutjes, dashurisë dhe kujdesit që u përkushtoi, i mbanin edhe në oborrat e banesave të tyre për t'u argëtuar së bashku me prezencën e lëvizjeve dhe fluturimeve të tyre elegante. Ashtu si në vende të ndryshme të botës, edhe në Mesia ata janë bërë të pranishëm qysh nga lehtësia deri në ditët e sotme. Ku punan me pëdhumba për televizionin ton, RFN e Morahovac, i cili ka vite që mban një numër të madh të pëdhumbave tek shtëpia e tij në Van. Mirita Mirceviqem, ne kemi ardhur përsëri për të parë nga për profesionin tuaj me pëdhumba. Sa vite ka që tashmë shënon fillimi juaj me këtë profesion? Un filloj Mirdita, më thonë, ja kom filluar që 7 vjeç. E i kom pa i diku deri në 12-13 vjeç. Atë i kom pa hjek. E që është tashin 17 vjeti pa i vazhdimisht që s'kom si kom hjekas, se kom menim mi hjek për shpritin a zotë keshën, me ka gja me nëllë. Ne keshim bashkëbisedë dhe me parë, besoj edhe në media tjera të folur për dëshirën tuaj për adhurimin, për plumbat, por dëshiroj për sëri për të gjithë atate cilat e nuk din, se përse si linda jo dëshirë që të merresh me këtë profesion, qëfar simbolizon e jo? Pa me qefi njerit në zdi si me ta spjeguaj, do me thonë në bërë njeri lejnë me atë qef, me atë marak. Nuk di, kom pa marë, baba pas të mi ka pa blin trek atje në baktive i qif, qysh atër, në më ka hi ata në qef edhe. Edhe qysh atër pa janë ka njëri, pas të ahmet aty emini ka në thaj, san shtash, që është me gjithë më kom shku atë aje, di qysh i soj maraku të më ka hi në ta që nuk di pa ata si me thonë. I këshyri si me pa antar familje të ashtu, kaloj kohë me ta e jashtë. Pikrisht thohet se pra pëdhumba të simbolizojnë në paqen e një shfaqe e angjëllore, më ndonë sa është diçka të tillë, sjellin tek ju një energji pozitive? Ja, nuk vetëm është ashtu i soj marakut, i soj, si qka që dikush kafanat, dikush baktine, dikush kjo sport, i soj sporti që i hinjejt si në gjak me thonë ashtu. Sa cop ke të një? Ashtë sport, ashtë profesion, biznis, apo që farë është? Ja, për zë biznis, rralë, shite doni, rralë, të këshumë vësa mu bli me hangëllë, se ja, biznis s'ka për të një. I kom në rrëth 500 kokra i kom. 500. Të mësojmë pak sa më shumë për to. Si caktohet do të thotë cila racë, apo se cila është? Nishki standard, të janë që shkohet turkut janë, këta janë kënë në Sërbi më shumit, këta plumba, edhe ashtë nuk amet nishit, nuk amet nishit, janë kënë më shumit. Standard, nështë, ka isoj, ka shumë lojnë, ali kënë standard, nështë, më shumit në plumë për bukuri, jo kështu me fleturua në altë, me vetëm mu pa, kështu për bukuri, pa hetë, vetëm për bukuri. Ashtë kjo klime cila ju kënë vënon atyne? Po, klima nuk ku asit, e kjo me mira kohë tash për ta, se besa kuna pak të toftë, din edhe smunja mi i kap i soj smunjet, i soj atër, i pet me i lache mu mare, po na nuk kemi lache këtu për tani, por asë isim për Sërbije. Këtu s'keme në malëzi, kur gjan. Në Sërbija tje i kanë i lache, tje i kanë, si me thonë, izloshbat, që është janisin diku me 15 decembar, se atër tërnohet plumbi. Do me thonë dhe ka kërë tërnimin që u bin perka, atër i kanë edhe ata sajma, atër që i shkojnë në takmi qenë, nja s'kem kur gjan, vetëm kështu, si kur hobi. Po verën, si e përbalojnë? Pa uj, non stop lëpët mua uj besa. Uj lëpën shumë. Tash edhe pak uj daja të femnat e mashkula se nuk vje mila me qezoj. Se nuk kanë atë forcatin i hejët me valon. Se pinë uj shumë. Sa ke mashkull dhe sa femnatin? Po mashkull ko ma shumë. Se më kanë pa firua dhe femnat besa. Mi ka pa kapi se smojtë më kanë pa cof. I kom rrath 300 mashkull e bile 200 femnat. Ashtë të më doshme që të jenë të dy gjinit? Po, vetë i daj, i kom kavezat mërëm që i daj, mashkullat e femnat atër i bajt qift cilin duhet vetë. Dhe të thot ju i qift zoni vetëm se kur mendoni se është koha për të shumuar, pa? Po, di koha mas vitisëri, me të pari januar, 2 januar i bajnë bashkë, dhe e rinë, di ku ka i 10 junë, atër i daj, jula, august, atër vetëm mashkullat një anë e femnat një anë. Sa ditë është nevojshme që të bëhet ai shumëzimi, do të thot veza që të qenë? 18 ditë.
18 ditë, unë ja i muaj, ditë i muaj e gjusë vëndon me rritë zogun, pa i bën vetë, mo pas e del zogu pe asaj kutinë që va kom godi për me që i zojt, a i del zogu, do me thonë kur del zogu, ajo për një shkone i bën tjetë atë vejë, do me thonë, dikun qëllë den 8 herë qëllë në sezon, 6 herë, 8 herë, muaj me që i. Dhe qëndronë gjithmonë plumbi femër mbi vejës, apo dhe mashkullin? Femën e mashkull, mashkull, veja e parë në mashkull, veja dytën femën. Dhe të thotë cili i rua vejën, të dy? Të dy, po. Femëna për shembull i ruan për dikun ka ora 4 deri në natën, desa të hajnë, desa u qesh ushqim. Atëra jo del pe kuqicët e futet mashkull. A si mendon se është kjo praktike e tyre? Atë punë e Zotit atë nuk di, ata Zoti nuk na bën. Si mendon se ndryshohen? Për të ushqyer femra apo për çfarë? Po për me hongër femna, më ushqyer femna, me hongër femna, atërna kur hana jo, si dhe të lypë, se nëse i atërna jo hine, del mashkulli hane dhe mashkulli ashtë. Dhe në basi qelë, kërë zot, sa është nevojshëm që të kujdesin dhe të themi prinderit për të, sa është i zoti që të marrë vetën të jetin pa më varur? I muje gjysë atëra i del vetëm. Që kjo në përshamu zok i muje gjysë, që ka dalë, tash ka dalë, tash 3 ditë ka dalë pe pasaj vend atje që i qelin, ka qorë, edhe aj tash bjenë bosh, tash nëna e ti ka bon vetë tjerat, nëna nuk i bje më mrapan, e baba e ushqon deri sa qelin tjetrat vejë, e ushqon, i nëpë me hangër, kur qelin sa njës me thuj vend me qelë tjetëri zok, atër na kjo njës e hanë vetë, me asitet vetë. Dhe si të lohet cili është femër dhe cili është mashkë? E, pa me nis me hi pak që me nis me këtua si që këtojnë ata, nuk të shtirë mujë mundit. Mujë mundit kështu për pas krejet e për pas po shtirë. E se kënisht këndimin e bëjnë veç mashkujt apo dhe femen? Veç mashkujt. Rallë të këndoj femen, rallë, ali mashkujt, vetëm mashkujt e bëjnë këndojnë, qëri si aty për shemë. E ka një ndonë një dhe më thani kjo këndim për ty, të pëlqenë kjo tingull apo jo? Po, besaj kur kënone, kom ma qërë se është i shnosht, është, si me thani, ki veqshim e zorë për mubit. Zakonisht njerëzit e preferojnë këtë tingull apo nuk u pëlqenë? Po si kuj, dikush ka qërë, dikush jo. Shumica më thonë hjeki, po nuk kom qërë me hina debat, për shumë, kur më thotë hjeki si me ma futë. Kaj e sëmë tuk e tashtu. Po sa i përket ushqimit, si ushqehen ato me qëfar hanë, sa herë në ditë duhet i ushqehen? Dy herë në ditë, se bezdoq vjen nati, edhe në prej nati, ti ka 5 gjusë ora. Pshenje, zmo, grune, granullë, po granullë, po në delë qartune, po i hermoj me thamë. Kolomoqe, sunë cokretë, më lullë e djelit e jashtu. Varivion ushqimin nga sezoni, apo është të tanë tërvitin njëjti? Jo, besas, dikura më ishten, dikura më i lirë, po ushqimi po na vjen këta që janë për plumbar, qartën ka gjasa. Nuk dit ashtë 2-3 herë, po na tokojnë mi helmua se ka bëth që janë kohen plumajit për malëci, kjo granullar që i thone. E tash, që kanë pyëtjes, nuk më di me dit. Ajo është me mira për zëqë, ajo granullar, i rrisin mirë zëqët. Po, sa i përket ujit, pinë ata shumë ujit? 500 copë mi pinë rrëth 30 kila uj, 30 litra uj në ditë. I kanë ato që va konë bledë vetat, va tërnojën nati, va bush i kater, edhe tash që i dvipe e punit va bush i kater. Për ndryshe, alurojnë ujin që të ljahen a vetëm për të pirë? Po, va bush i të pësinjat, tash kur vipe e punit va bush i të pësinjat me uj, edhe ata ljahen, si tonë kohen ljahen dhe në tonë. Po, saj përket pasërtisë tjetër, është nevojshme diçka që të nërmerët tjetër për posë ujit e i cili vendosët këtu, a sa është vështirë për të pajtur ato të pastra dhe të shëndechme? Po, është janë vitamina ljupet më ble, janë do promotor vitamina, janë vitamina ljupet më ula, se a edhe njerit i ljupet vitaminat e jo aty ne, limon muqit e nuje, Lëpet muqit ufull mollashe e nuja, ataj pinë tonë, ato sene. E janë ampulla që i blehen për mulla, vaqetë e nuja, la ta lahen edhe nuk kanë morë, qas nuk kanë kur isen senit. Janë të pastër, 100% janë të pastër. Por nga ndë një tjetër janë të rezikuara, ka diçka që i grabita, po diçka të tjetër? Huti si la me bon hajrë, po i drynë, nuk i lëshoj. Qysh në setemba të ka i pari, Oktober besa nuk ilëshoj, se huët i këtu pe mërqesit e pe vjene i qonë, nuk i lënë.
të njaskit e mela. Po sa i përket shtëpisë të tyre, vendin e cilin keni punuar ju, ka standarde të cilat e duhet të jenë rregulla, se si përcaktohet të jetë, nga çfarë duhet të jetë ndërtuar? Po, standardet janë ka dhe më të mira, po tash për tash është mirë. Nuk kanë vlage, nuk kanë, va pastroj i herën muj, va pastroj tonë mirë, va përska se të menë, mos me pa morëce, mos me pa shumë farin se këte, se hinë tonë kohën një mrenë me ta. Si që pave vetëm të shkurar dhe sako ma pe punet finjë dhe futem në ta. Që nuk janë dhe si me thonë dikush tot, a janë smut për shnedin, nuk janë se nuk tash 17 vjetaj me kanë smut kish dek syshate. Për pos bukuristë të cilët ata kanë, ndërshekuja ata janë të njoftur për karakteristikat të ndryshme. Për çfar shërbejnë për pos një gjatë të cilën e kemi të qartë nga historia dhe nga filmat të ndryshme të cilët janë kanë postirë të mirë të cilët kanë shpëndarë lajme? Pa e di kur i ka maj për lajme, valla këta shi ja, ta shkur gjanë nuk i pajnë për kur qarë vetëm kështu. Si më ndonë pasi që ke përvoj me ta, a janë është kamsh inteligente, më ndonë se mund të kuptojnë, si më ndonë se sa është dashur të trajnohet të një zok që të di destinacionin të qoj diqka ljarë? A ta lupet shumë kohë me asit ashtu, a kështu janë shumë plumba janë që si njeri të vjenet, të rrinë këtu, të rrinë në ndore, të rrinë, si te pësosh. E tash me, ka njëzit që i majnë këta që i përmet e postjera, i lëshojnë në gara, mërën me toj, gjithë ka i lëshojnë, ka 400-500 km këtë e hënë, vetë. Qëfarë në kuptan me këto gara, si duke në to, cilit loj? Postjera të janë ata, jo këta, të në pismë në shavë thone, ata i marrin e i qojnë, i lëshojnë në për malë zi, pësojnë, të rrëta shkojnë, vine, jashtë në shpi, jetë, kur i lëshojnë diku më reakton, këthe hëmë në shpi, cili këthejt më i pari, e marrë vetin e i parë, po unë nuk marrë me asport. Por, si dhe mund tisë cilë të janë zoj qëtu, ne shofim se kam disa unaza, për që ashtë bëjnë ata? Unazat e mija. Si punohen ato, janë me iniciale tu, apo që? Në Sërbi i goditën plastike t'i goditën, vashkujnë emnin e bëjnë, emnin numërin e celularit, edhe i qojnë për kryu kështu shosnje, se asë poshta nuk mund me përri për kryu poshtet. E vaveme për me ditë, ma shkullet jave e nonë, shmok të femnët e nonë, ja, për me ditë. Për cilët nëmë. Për që të humbin ndë një herë ndë një? Po si jo. Tokon me hube sa të qohete, nuk din ma mu këtë. Fluturon si jo dhe zdi ma mu këtë të shpia. A ka të zosht e ri ma shumë, se jo, plumbi i ma që më shtirë të tretet. Dërsa për të këthyër, i ka këthyër ndë një herë dikush? Po tokon me më thirën telefonat të shkoj e i marë. Tokon me mi prumë këtu pësa, me makinë, mi bjën të të kahu plumbi, ma bjën me makinë. Tokon atar, qpesh herë. Në treguat se këta pulma nuk i pani për biznis, por ndo njëherë të konë që mund të shisni të një. Për qëfarë zakonisht i kërkojnë? Po e për fëmija i blenë populli, me babon që jefin fëmija, atër vazhdojnë jashtë, dikush i panë për vetir, i marrin për dasma, plumat e barë dhe ma i marrin për dasma, i lëshojnë e për dasma, i lupin tash këtë sezonën. Dhe kërësisht të sa shkonë qmimi një plumbit? Pa e loj, po nuk mu di mishit se e vinë e njerësit e tanë, nuk mu di mishit për shamu se ka qmimin. Ashtë tonë dikush, sa më blirë, he, ushim kështu me hangër, i thes grunë, i thes kolonë moqë, ja, ashtë tonë si... To konë edhe moshtë e të mushit dojnë që nga maj mirë, po... Ja, vazhdimisht kështu. Dhe 20 eura, 30 eura, 50 eura, besa të konë, ja, ashtë tonë. Po, sa i përket i e gjëtsis, sa kanë ata jetën e gjatë? Dhe në 12 vjetëm ka ato kua mua, që është mashkullë me mujë me qelë zëmë e thamë. E me e tutin 15 vjetë që mu më ka nukë këtu, për shamu, e mati e ja. Mas 12 vjetë dhe shtirë mujë me i banë vetë për me qelë, me ne plodan një thonë. Qëfar karakteristika është do të ketë një plumë që të vlerësohet simi? E pa gjithë cili plumë të me thonë për me vitë diqka, lupet me i pa pak gjatësin, me i pa gjatësin e gjatë. Sa është kanë gjatësia? Po dhe në 33. 34, 28, 58, 30, 32, maj miri i plumbi, maj miri, janë është maj kiveqimi. Për shemë më lupet me i pak kryt, që kjo ma shku, lupet me i pak kryt kështu pak si të prej këtu me i shku kështu, lupet qube me i pak shpic, klunin pak si të trash, sënët e i bardë mrenë, këta rreth lupet me i pak të bardë, dhe me thonë që kjo është plumbë që janë është standard, që i thonë që janë është i mirë. E qëfar me mbjë nësë mua është kënë gjyra vjollë të cilja ka rëqapë, është mashkullë të po? Po, mashkullë, kjo thirët në rast këtë një plumbe, thirët bozë. Bozë ashtë në ka emnin që jasë të dhe.
se janë e disa emna për shemë. Kjo është boz, e ka dhe më të mirë se kjoj për shemë. Ka dhe më të mirë se kjoj, ali kjo është mesatar, plumb mesatar është. Kjo është plumb mesatar, kishme pas jemi i patanë kështu. Po, familia jote, i pëlqen kjoj profesioni cili bën ti, si rrin punat e ke fëmijët, janë të interesuar? Ja. Ja, kam qefte të vazhdojnë shkollë, të pësojnë shkollë. Por ju të vazhdojnë që t'imbanje, po? Dhe sa ku me kanë gjallë. Imaj. Veç prit nga zëtë me kanë ojës mu një gjanë që i mëse mu i mura më rapan. Atë në 2000. Ja, dhe atër me kanë mi hek tonë kishë mja falë njëri njëri. Ati shabonajën që i bjetuzit. Tonë kishë mja falë ati i dërbën që ka dënë me ta. Ca e më ka futën kërë sport e ati kishë mja latë të tonë. Mendoj se do të ishte e bukur diçka e tillë të kipte, po kaq secile të themi në qendër të Tuzit ku fëmijët mund të luajnë dhe targetohen pranë tyre. Kitë me lëmi pa në Tuz. A ja, nuk mund të më gëdit ashtu se është stil, ali kitë me lëp Tuzi mi pa për shkakun se çka në Sarajevo, në Itali çti pas subje kush më pa. Lakin mi vra, jo mi po ai. Mua nuk më vjen të gjatë tjetër për të falënderoj që kushtuat kohën për televizionin tonë. Faleminderit të punë. Faleminderit se ju çikeni ora.